Vëllai, s'ka sen. Kur t'ket... Pa më rak. Vëllai, që mos t'kuptosh, veç në thuj se qartësaj. Turp s'na vjen, kur t'jet në gjë official. Momentalisht, s'ka. Unë i ndrova për mesi. Jeni gjune për mjetë mikrofonit tjetë. Po, jeni gjo këta. Po, kena mikrofonat tjene. Edhe pa mikrofon gjo ashtu. Je, e kam druon, mile. I ke ndru? Edhe unë i kam ndru. Ata thanë me ndru gjese. Jeni, ta një ndrova. Unë i kam ndru të doma kuqe. Jo, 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 kam, kam, tre. Faleminderit. Ajme Musa. Ajme Musa. O shmi qëta shto, po? Qysh? E, unë i ndrëma. Që ti është në tima? E, më redhe shte shi ti. Bavi. I bavi. Bavi, ku je ti ve? Bavi. Je, prit, bë, jë, bë, jë, bë, jë, bë, jë, bë, jë, juvi, bë, jë, mund të avesh gjibi. Gjibi, po pra gjibi sa burë që del. O, ba, vje, do mble shumë qokolata kur dalim jashtë? Do qokolata ti? A? Edhe akullove? A do mblesh qokolata se herë të kërkoj? Po, më shumë. Arriba. O, shumë se shumë i du. Arriba të të mira. Po, po të mi blesh t'i ha, unë një t'i ashti. Po, me gjithë të arriba të në. U të të vodzal. E du fort bardhen. A du të i fort. Ashtë shumë pozitiv. Sa më shumë ju shtovë zoti. Edhe ty du fort pu pa. Ti e di shumë mirë, ka dhe shpo gjithmonë. Në përgjësi të gjithë pa për e ashtim njëzit, por disa e i kam të ndamë, në thënë drejtën. Unë i dua gjithë në përgjësi, ama Albionin edhe Juvin, pa vështetë se me Albionin kam pas debate. Kam pas debate, por prap e du fort se është shumë mirë. Edhe gocat e tjera i du fort, po këtu matem pak në disa. Se më duhet matem se nuk duhet dalë jashtë kontrollit. Të di me këtë flasë. Se si ka rënë një heshtje në shtëpi, se ti pse? Sepse janë duke menduar, mendoj unë, që të heshtja të flasë vetë. Po, pse ka rënë heshtja me ne, po diskutojmë, ne po flasim. Po vëqë ne po flasim, kërë kusht tjetër? Po mirë, mjafton që ne flasim jemi gjallë. Gjithë vëqë po lëvizin apo shofen. Po mirë, po kjo është e keqë, se shojnë e shojnë dhe nuk din qatë thojnë. Gjithë ka kalon kime. Ndo është asë dhunë të përzihem. Tek mendimet e juja, si që po përzihem unë për shemë. Po pra garanta jo duhet tjetë. 100%. S'kanë qefë se nuk janë tipa të tilë që përzihem. Tipa, që po unë. Ta dhe është tipa, për ti të qikosh flasin e për skuta, me në për ronda. Jo, jo, ki gabim. Nuk janë nga ato. Je e binë shme. Për një krevat folin në për randza. Vëtë të më thashe theme që këtu smeren. Që është pika e parë që më shumë burat se gratë. As me punët e tjere, me për me interesu. Pra te që e kanë gjithë këtu, valeja digone, e ka thamë bukur i fjalë. E di që mere me thashe theme, po që të meren më shumë burat ta me thashe theme, se sa gratë ta vetëm ju kam pa. Shumë e vërtit. Ska fjallë aty, nuk diskutohet ajo. Shumë e vërtit. Gjithë nuk diskutohet ajo. Me vende ka thonë. Ka thonë ashtu shë Por do më princesh. E si do të... Luaneshi kam të anu. Unë e ndjej princesh, me thonë. Trujtë sot, ti princi. Pse gjithë e ndjen me më thonë princesh, mu? Që është të merë në sekonda, pa. Por do më princesh. E shpreu direkt. Pa vedije, pa si gjova dha direkte. Nuk mendove me tonën... Mendove se të shmetë. Qa ti them, aha.
Me prit komarsi del bar. Më ndu për dikon, për shembull, ku që mushka më re pupa, nuk zihet veza për 3 minuta. O bavi. Bavi më dha 1,5 € sot në buxhet. Ti dha? Ti më dha. Çfarë? Po apo ti s'm the gjë mu? Po më thua se ti s'e kishin dalur në unë shkoj se çfarë morën ti? Çfarë mori kja bebe? Po, unë sa top? Ti s'e kish pas nevojë kisha pas 6 kutia. Ku është Keni? Ja ti them Keni tun.